Të doja të jepja fjalën tashmë kryeministrit të Shqipërisë për ta filluar. Ju lutem shkëlqësia juaj. Do të them shumë pak fjalë. Duke e nisur nga pozita e Shqipërisë, anëtare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku jemi bashkënismëtar të rezolutës për Ukrainën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me vende të tjera, të cilat e mendojnë njësoj, po japim kontributin ton për organizimin e takimeve dhe hartimin e dokumenteve lidhur me luftën dhe në mbështetje të plot të Ukrainës. Nga anë tjetër, në aspektin dypalësh, kemi qenë nga të parët që kemi dhënë kontributin tonë me municione për forcat armatosura të Ukrainës dhe në të njëjtën kohë kemi miratuar të gjithë kuadrin e nevojshëm ligjor për të lejuar qytetarët Ukrainas që të vinë në vendin tonë për periudat kohore për cilat kanë nevojë ose në cilat duan të rinë. Në këtë konferencë donatorë, Shqipëria synon të kontribuoj me 1 milion euro. E di që kjo nuk do të ndryshoj fatin e luftës e të rindërtimit, por jemi shumë të nderuar që jemi këtu. Dhe jam shumë mirë njohës kryeministrave të Polonisë dhe të Suedisë që na bën pjesë të saj. Deri në fund, ne do të bëjmë më të mirën për të nderuar detyrimin tonë ndaj miqve tanë Ukrainas dhe popullit Ukrainas, duke synuar sigurisht atë çka të gjithë këtu synojnë, që të kemi një fund të kësaj lufte e të shohim paqen të mbri sa më shpejt të jetë e mundur. Faleminderit shumë. Thank you very much, Your Excellency.